Ky kop është me 250 fëmijë është mbyllur nga inspektorët e higjienës. Depërtimi brejtësve brënda ambjenteve të kopshtit Beslidhja ka vënë alarm drejtorinë e shëndetit publik në Lezhë. Inspektimet e kryera në ambjentet e këtij kopshti kanë identifikuar problematikën. Mbyllja është shmangja e përkeqësimit të situatës, por kërkohet që të ndërhyhet për izolimin e dritareve, dyerve dhe mbylljen e pusetave pranë këtij kopshti. Drejtoria e shëndetit publik menjëherë sa ka marrë njoftimin që situata në kopshtin Beslidhja paraqitet e çik vështirë në lidhje me brejtësit, domethënë hyrjen e brejtësve në ambientet e mbrendshme të kopshtit, ka marrë masa për mbylljen provizore të kopshtit sa të rregullohet situata, derisa të bëhet luftimi i këtyre brejtësve dhe të merren masa tjera nga ana e bashkisë për mbylljen e dritareve ose të WC-ve që janë të modelit të vjetër. Nën kryetari i bashkisë Lezhë, Pashk Smaçi, shprehet se ky institucion ka qenë në dieni të problemeve ndërsa e sheh zgjidhjen tek ndërtimi i një kopshti të ri. Ne jemi në tratativa për gjetjen e burimeve financimit për ndërtimin e kopshtit të ri me ushqim në qendrën e qytetit. Po punohet nga drejtoria urbanistikës për përgatitjen e projektit që të ofrojmë donatorëve dhe pastaj me financimin nga qeveria shqiptare ose donatorët e tjerë do bëjmë përpjekjet maksimale për të ndërtuar një kopësht të ri. Drejtoria e Shëndetit Publik pretendon se ky kopësht do të rikthehet normalitetit brenda një kohe të shkurtër, por për bashkinë Lezhë këto punime kërkojnë kohën e tyre, ndaj nuk ka siguri se kur ambientet e tij do të jenë gati për 250 vogëlushët.